55 familje janë evakuar për të qëndruar në ambjentet e konviktit në Universitetin Ismail Qemali të Vlorës në Fakultetin e Shkencave Humane. Një prej familjeve të cilat është përmbytur totalisht me banesën e cila ka dalë tashmë jashtë funksionit është edhe familja Goxhaj, e përbër nga 6 antarë, 2 krye familjarët, Blerta me Vasilashin, si dhe 4 fëmijët e vegjël. Familja Goxhaj jeton prej disa ditësh në konviktin e vajzave në Universitetin e Vlorës. Blerta Goxhaj, kryefamiliarja, tregon se banesa është tashmë prej 1 metër e zhytur nën baltë e pa jetueshme totalisht. Sipas saj, duke rrëfyer edhe makthin e ditës së përmbytjes, tregon situatën e vështirë financiare të familjes së saj, duke treguar se nuk kanë më një stres se ku të jetojnë. Blerta Goxhaj ka një apel edhe drejtuar institucioneve lokale për t'i mbështetur për t'i gjetur një strehim. Në më vështirë, s'kova dje për të pasitohetem, për të bëgati fëmijët një shukur, për shkollësat, asë libra, asë tonda, asë sapka, një dëni, ka asë përderë në bërë, lotë. Dhe asë komë komputës, janë dy plamë edhe në shpi. Kërë keni shpi? Në legjën kështërim, karburant dhe, rruga pire o pire. Sa në të rrimi familje? Unë jam vetë me 4 vajza. Vetë i gjashti. Kështë e jetush me shpia në mentalisht? Po, në atë merë, u i thonë. Ku do shkoni? Së të di. Në sa presoj me sala një zidje. Ju kanë arru për dëme? Për t'i logarit? Ako ma jo, më kanë thonë të dele të bëjë këkesin, atje këra ju. Më pe. Po këtu të konvite si janë kushtë që jeni sërëvojë? Ta një mirë, gjëri ta një mirë. Edhe për familje me jetu ju, se për studenta janë, po. Mirë, gjëri ta një s'kam pas. Sa mërëm të shëndroni këtu? Se di, nuk kam folur akoma. Ma si të folë? Nuk e di. Situatë anë shëmë të për e vështirë e t'i. Ju ka ndima? Po, po, po. Vesë në bafje, me hangre, me ty. Me kanë tonë në kemenza. A dhe ti që ndodhë i situata ishë në banes? Po, po. Isha unë me 4 vajta, pa së taj erdi djerë fiksi që në ndzori. Rezikua jetë? Por të? Por rezikua jetë? Po, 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 fillu më të njitë ma, nuk i ako ti hipi, ako ti qëja. Erdi në kërvat, në dëpjes. Unë më të thënë drejtën një të e me qëra, ati. Në jam mes 4 rrubë me 4 fëmi. Qesë janë në gjukatë për punë në shpi, se ashtu i kanë bërë punë, jam me 4 fëmi, mes 4 rrubë. Qa kërkoni? Vërdo? Qa kërkoni në institucionë? Strejmë me 4 vajzët të mi, me familje. Inshallah, sa më spet. Ndërko, prej ditës së djel, ka nisur edhe mbledhja e ndimave, por edhe shpërndarja e tyre në për rajone dhe më pas shpërndarja e ndimave në familjet të cilat kanë patur nevoj. Ndima këto nga rezervat e shtetit, dhuruar nga biznese dhe qytetar, si dhe me kontributet e institucioneve lokale. Ndima të cilat janë kryesisht ushqime dhe veshje, të cilat janë shpërndar në familjet të nevoj edhe këtë të hënë.